Na këto, se di ka kështu histori që dalin nga kopti zoologji kafshët, rregullisht. Dalin, shpërthejnë, nikin. Edhe po ka ndonë duket në Tiranë, në Shqipëri ka ndonë flokert? Jo, në Shqipëri se s'kemi. Vetëm ngjë sepse pyet aty për të kopshtin. Jo, nga që kam kafsh në shtëpi, po ajo kafsha ime vetëm jeton nga kopshti zoologjik. Në asnjë rast, nuk është raport. Jo, kam qen. A, qen po. Në asnjë rast, çani, shumë interesant. Unë paktën s'kam lexuar, po se ti e raportuar në media, që tigri që ikën nga kopshti zoologjik të hajt drejtorin e kopshtit. Këtë dëgjuar këtë? Një sekondë, se kjo do, kjo për sekondë. Jo, po ne kemi parë, kemi parë tigër që hanë. Kjo kërkon elaborim zotëri. Ë? Zbucin e armë, po jo drejtorin e, jo drejtorin e kopshtit. Prit, prit, se kjo, kjo gjë tani këy, kjo nuk është batut, valla. Po shumë se kaq. Është narrativ, narrativ. Pra, Bena Metaj ka ikur nga kopshti zoologjik, ka ikur fatikisht. Doli nga rruga. Po nuk ka ndonjë njerëz që ta ai drejtori. Pra, nuk ka ngrënë Ramsin. Që do thotë, drejtorin për kjo kaq. Çfarë them ti? A, so më do se kishte vazhdim kjo? Jo kaq. Pra që pastaj jo, s'ka ndonjë herë. Jo, po ka vazhdim, ka vazhdim. Po s'ka si ndonjë shi. Mira, ju ka drejtori tigri. Po drejtori pastaj e kap dot e tigrit ta sjellë prapë brenda? Si intereson fare më burr, lëshon e thon për ta vrarë rrugëve, ku diun, ju kanë kuptimin, jo, bra, se se tash se mund të jenë me hën, po jo, jo, jo për ta vrarë. Se s'është këtë. Po se kemi rastisht, përgjithsisht tigrat që dalin nga kopshti zoologjik. Nuk kanë drejtori. Po që thosë. Janë të lodhur, e kupton, si janë mësuar keq, janë mësuar me kështu me ushqim artificial, nuk i mbietojnë dot jetës në natyrë. Çan.